Pak një ngjarje e rëndë ka ndodhur mëngjesin e sotëm në zonën e Freskut në Tiranë, teksa një nga vëllezërit ka vrarë vllajin tjetër e më pas veten. Mbeten akoma të paqarta shkaqet kryesore të kësaj ngjarje, dhe pse paraprakisht dyshohet se mes vëllezërve kishte një konflikt për pronën e tyre. Por më shumë detaje rreth asaj prone, rreth faktit se si ka ndodhur gjithçka, por mbi të gjitha edhe të emrave të tyre konkret dhe të gjithë historikut që i solli në këtë veprim, sidomos njërin prej vëllezërve i cili përveç se vrau vllajën e tij, vrau dhe veten. Më pas do të na jap kolegja Sara Demushi, të cilën e shoh të pozicionuar pikërisht në zonën e Freskut. Kam përshtypjen jena atë lagje apo jo. Sara, të përshëndes. Çfarë ke mundur të mësosh? Për cilët bëhet fjalë? Pse ndodhi ngjarja dhe nëse është realisht për një pronë, për çfarë prone bëhet fjalë? Të përshëndes, Sidorela, një krim i rënd brenda familjes është regjistruar në këtë fillim viti në Tiranë, duke tronditur mbar opinionin publik, pasi pikërisht të mëngjesin e sotëm rreth orës 7:40 minuta, Vëllai ka ardhur në banesën e vëllait të tij duke ekzekutuar e më pas ka vrarë edhe veten. Bëhet fjalë për shtetasin Vehap Cami, i cili në fakt banon në zonën e Farkës dhe ditën e sotme ka ardhur për të konsumuar kafen me vëllain e tij, një kafe jo e zakonshme si ato kafe të mëparshme që pinin me njëri tjetrin. Ndoshta kjo edhe për shkak të problematikës, pasi vrasja e dyfisht në Fresk dyshohet se ka zanafillën konkretisht nga një konflikt i mëparshëm për çështje pronësie, dhe bëhet fjalë për një pronë në zonën e Bulqizës, pasi familja Cami janë me origjinë nga Dibra dhe kjo ka qenë edhe dyshohet se është edhe pista kryesore në cilat grupi hetimor është duke hetuar, lidhur me ngjarjen makabër të regjistruar mëngjesin e sotëm në Tiranë. Edhe njëherë theksoj lidhur me dinamikën ku pikërisht Vehap Cami ka ardhur nga zona e Farkës në rrugën Gjon Belushi, ku aktualisht unë jam pozicionuar një orë ndryshe edhe si zona e Freskut, teksa ka hyrë në ambientet e banesës së vëllait të tij të Lulzim Camit, ka qenë nusja e djalit të këtij të fundit, e cila ju ka shërbyer edhe kafen e mëngjesit, e më pas në një moment kur ata kanë qenë së bashku me njëri tjetrin, 63 vjeçari ka qelluar në drejtim të vëllait të tij, 68 vjeçar, duke e lënë të vdekur në vend, e më pas ka ekzekutuar edhe veten e tij. Kjo është në fakt edhe dinamika e cila është regjistruar, ngjarja regjistruar mëngjesin e sotëm. Më pas kanë qenë pikërisht familja e 68 vjeçarit, e cila ka njoftuar uniformat blu të kryeqytetit, të cilat kanë bërritur menjëherë në vendin e ngjarjes. Ndërkohë nga ana tjetër, ajo çfarë kemi arritur të mësojmë ditën e sotme edhe përmes një komunikimi me pronarë e banesës, pasi Lulzim Cami prej 2 vitesh ishte vendosur së bashku me familjen e tij në zonën në cilën janë pozicionuar, në zonën e Freskut, dhe jetonin në një banesë, në një shtëpi dy katshe, ku në katin e parë jetonte së bashku me bashkëshortin e tij, ndërsa në katin e dytë jetonte djali me familjen e tij. Dhe menjëherë pronarja e banesës në fakt është prononcuar, duke u shprehur se Lulzim Cami njihej si një person i rregullt sa i përket pagesës së qirasë, ndërkohë nga ana tjetër thekson se nuk ka pasur asnjëherë problematika as në zonë. Theksoj edhe një herë se vrasja e dyfisht e regjistruar mëngjesin e sotëm në kryeqytet ka të bëjë me një konflikt të mëparshëm për çështje pronësie. Tashmë grupi hetimor po punon për të tjera detaje lidhur me këtë ngjarje, pasi konflikti është një konflikt ndër vite, ndërsa familja ka hapur dyert të mortit, ndërkohë nga ana tjetër trupat e viktimave ndodhen në morgun e Tiranës. E kuptoj qartë. Megjithatë, të lutem, nëse mund të na ndihmosh edhe nga ajo zonë ku ndodhesh për të na treguar pak se ku banonte njëri prej vëllezërve, a ka ende automjete të policisë, a është larguar shiriti i verdhë me cilin ishte rrethuar zona? Vetëm pak minuta në fakt, Sidorela, është bërë i mundur edhe largimi i efektiveve të policisë, ku ka qenë edhe perimetri i sigurisë i vendosur nga uniformat blu të kryeqytetit, po ashtu tashmë nuk ka forca policie në zonë. Ne kemi tentuar të kishim dhe një komunikim për të marrë dhe për të pyetur më shumë apo për të hedhur më shumë dritë mbi këtë ngjarje makabër të regjistruar ditën e sotme në kryeqytet, por familjarët kanë refuzuar të kenë një komunikim me mediat, ndoshta pritet në një moment të dytë për të pasur edhe këtë komunikim me familjen Cami. Kjo është në fakt edhe rrugica të cilën e ka përshkuar mëngjesin e sotëm Vehap Cami për t'ju drejtuar banesës së vëllait të tij, ku në fakt fatkesish konsumuan edhe kafen e fundit së bashku, pasi pikërisht 63 vjeçari ndërmori edhe krimin makabër të regjistruar në këtë nisje të fillim vitit 2024, një ngjarje që tronditi mbar opinionin publik.
E kuptoj qartë. Mirë, Sara, të falenderoj shumë dhe në rast se do ketë të reja në vijim, kam përshtypjen ti do të qëndrosh në atë zonë dhe do mundesh ti ndash me ne nëse do të jetë kështu. Të falenderoj paraprakisht për gjithçka ndave, sa i takon informacioneve lidhur me ngjarjen e rëndë të mëngjesit të sotëm në zonën e freskut në kryeqytet.